kemi urdhëruar njerin që të sillet mirë me prindrit e tij. Që temë ka vënë autori, Imam Buhariu, fillimit të temës. Tu është Imam Buhariu të fol tash për të dy prindrit. Të dy, edhe babës, edhe nonës. Edhe po e ka sjell ajetin e Kur'anit, qoftë Allahu Azza wa Jall, "Wa wassayna al-insana biwalidayhi husna." E kemi porosit, faktikisht tu është përkthy, ne e kemi urdhëruar njerin që të sillet mirë me prindrit. Në realitet është e kemi porosit. Dhe kjo vllazni që kjo shprehje wassayna për prind ka ardhur 3 herë në Kur'an. Ka ardhur në njëtën formë. "Wa wassayna al-insana biwalidayhi husna" çetë rast. Ka në formën tjetër, wasajnë al insani bi walidehi ihsana, hamalethu ummuhu kurhan, wa wadaathu kurha. Pas të jashtë, wasajnë al insani bi walidehi ihsana, hamalethu wahnen ala wahn. Mund tri forma, të trijat kanë fillu me porosin e Zotit. Kjo është speciale. Kjo nga veç urdhër. Jo nga veç urdhër. Urdhi ka mujtë me thonë Allahu, Allahu ka urdhru emera, ose emer nëll insane, emera, ka urdhru Zote. Jo, pe porosit njërën. Edhe djetarë ka thonë që kështë preja, porosi, do me thonë urdhër dhe këshil. Do me thonë urdhër dhe këshil. Nuk është veç urdhër, po është këshil, për me të këshilu Zote, se që kjo është katina të porosi, që kjo është ma e mira. Ju që ti duesh vesh me bo urdhrin se duhet me bo se të ka thonë Zotin me bo, jo, jo. Najna të të porosi që përmes këti urdhin me vepru këtë vepe për arsye se kjo është gjëja ma e mirë që ki mësiti me bo. Për këtë arsye, Allahu thotë, husna, që të silët mirë me prindrit. Qysh mësit mirë, vlazni? Husna, qysh mësit mirë? A ko special diçka? Qfar forme? Në gjdo rrug, në gjdo mënyr, në gjdo form dhe kjo është forma e gjuhës arabe, vazni. Kjo është regull që mësohot të mëhon në bazat e usulif, bazat e fekut që është usulif fek. Kjo mësohot nëse emri i pashquar vjen në kontekstin e pohimit. Nëse emri i pashquar, këtë ras husna, është e pashquar, ka orë në kontekstin e pohimit, Allahu po kërkon diçka. Atëherë, kjo form e respektit e përfshin çdo mënyrë të respektit. Qysh dush që thuti, logaritet respekt. Dhe vonë Allahu për dëmë e ka dhënë këta që nuk jam të e precizu, nuk jam të e kufizu, qysh mësill ti mirë me prind. Se jam të e precizu. Qysh mësill ti mirë me prind. Qysh të mësill ti mësill mirë me prind që ta jam të e kërku. Qysh të mësill ti mësill mirë me prind që ta jam të e kërku. Qëfar forme ty qëkon menja që ta jam të e kërku. Format ndryshme. Mënyrat ndryshme, rrug të pandalshme. Po këtë asyve dhe Allahu ka përdorë në qëtë formë, dhe më në kalon qështjen e kalon të pa precizuar. Thot Ebu Abdullah Muhammed ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Mughira ibn al-Ahnaf al-Ju'fi al-Bukhari, thot se ka transmituar Ebu Lvelidi prej Shu'bes, i cili ka thënë, këtë në fillim të libit e ka përmen transmitis dhe më hun zinjirin e haditheve, qështë e ka fillu Imam Buhariu këtë libër. Pastaj nuk i përmend mua se neve nuk na hin rrug. Kurse libra normalisht i ka siç e hadith e ka me zinxhir transmetuese. Filoni, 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 pre filoni se pejgamberi sa më ka thonë kështu. Kreta i ka kështu, edhe gjitha librat e Imam Buhariut janë kështu. Thot më ka transmetuar El-Walid ibn El-Eizari, Eizari se kishte dëgjuar Ebu Amr el-Shejbanin duke thënë, pronari i kësaj shtëpie, duke u drejtuar shtëpisë së Abdullah ibn Mesudit, ka thënë e kam pyetur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se cilën vepër e do më së shumti Allahu i lartësuar dhe i plotfuqishëm. Ai më tha namazin e kohën e ti. E pyeta pas kësaj tha respektimi prindërve. E pyeta pas kësaj ai më tha pastaj lufta në rrugën e Allahut. Ibn Mesud radhiyallahu anhu thot ai më tha këto gjëra, po ta kisha pyetur edhe më shumë do të më kishte thënë edhe më shumë. Transmeton Abdullah ibn Umeri se ka thënë knasia e Zotit qëndron tek knasia e prindit. Zemrimi i Zotit qëndron tek zemrimi i prindit. Kjo pra është tema e radhës. Në këtë hadith, tregon Abdullah ibn Mesudi se ka shkuar dhe ka pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam siç edhe e dëgjuat hadithin e parë. Cila punë prej punëve është më e dashur te Allahu azza wa jall? Shiqon në mënyrën e pyetjes.
normalisht na nuk kena kohë këtë libër mos xhenu shumë, po aq është e mbushur me thesar, mënyra që ka zgjedhur hadithet Imam Buhariu, unë vet jam çudit. Unë vet jam çudit sepse e kum dit paraprakisht, po tash kur kum hyr më fell me këshyr jam habit vet. Domthoni ka zgjedh çdo gjë u mundu me çit me një vend që s'ban më kund dikun tjetër. E Abdullah ibn Mesudi ka ardhur edhe e ka pyet cila vepra është më e dashur. Shiçon ë? Edukatën e shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Cilën veprë don Allahi? Çi kjo qon gojla e tina. Edhe pejgamberi sa më ka hon namazin kohën e tij. Pastaj. Domthon sahabiu po lyp halo. Jo vetëm namazin, po don halo. Ka thon pastaj respektimi prindërve. Dhe pastaj ka hon lufta në rrugt e Allahut. Shiçon e vllazni. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka përmend tri gjëra prej gjërave të rëndësishme që i don Allahu azza wa jalla. E para, lidhja e tij me Zotin. Robi të mbulidh me Zotin, e që është namazi. E dyta, lidhja e tij me Zotin përmes njerëzve. Jo lidhja te usul që është kështu, po e kam për qëllim duke vepruar mirë me njerëz. Kjo çish bëhet vetëm me prind. E para, nuk i mësi me gjithë diçka tjetër, pos kësoj. Për këtë asyje, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mas haki, për këtë asyje, Allahu azza wa jalla, mas haki të vetë, që është namazi, e ka zbrit hakin e prindrëve. Mas haki të namazit, e ka zbrit hakin e prindrëve. Mas haki ti, ja ka dhonë prindit pasaj. Për këtë asyje, Allahu shëtë në Kur'an, wa qadha rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allahu ka caktu që mos me adhuru askën tjetër përveçat dhe me i respektu prindërit. Adhurimin ndaj ti, me njëherë masojna respektin e prindërve. Me njëherë zbashku me adhurimin ndaj Allahut respektin e prindërve. Edhe kjo bashkohet me këtë hadith. Adhurimin ndaj Allahut që kena tregu mas mirë i bëhet për mes namazit. Pas namazit vjen respektimi prindërve. E që është haki më i madh i njerit si përfaqën e tokës ka shi njerëzve. Sko hak matë matë se që kë. Pas taj ka qenë, e ka përmenë edhe lufta në rrugën e Allah për rësujë se për mes saj shteti islam erun dhe bëhon eksistencen e ti. Shqon edhe një gjë, e kini vrejt shpesht në për hadithe që ka orë një person e ka vetë pejgamberi sallam, qëla është vepra me e mirë, dikune e ka hon namazi, dikune e ka hon lufta në rrugë Allah, dikune e ka hon zekati, sadaka, dikun e ka thonë, në këtë rast, Abdullah ibn Mesudit namazi, pastaj respektimi prindërve e kështu me radhë. Pse ka ndodhë kështu, këtë formë? Dikun e kështu. Ka thonë djetartë, për mësë me zgjatë shumë, ka shumë diskutim, ka thonë djetartë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka këshyrë gjendjen e pyetësve, ata që ka thonë me pyetë. Dhe ka përmen atë që e ka mendu që është më e dobishmja për të. Më e mira për të. Abdullah ibn Mesudi, nëse e dini domohon historinë e tij, fizionominë e tij, ka qenë i shkurt shumë. Nuk ka qenë i fuqishëm. Nuk u ka një person që ka mujt mi bë do punë tjera sikurse çto thje. Çto shka i ka përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Për këtë arsye ka përmend namazin dhe pastaj ka përmend respektimin e pritëve dhe në fund ka shku e ka përmend luftën në rrugën e Allahut azza wa jalla. Dhe kështu ka vepruar pejgamberi sa mi ka përmend disa kapituj të mëdha të respektimit, të bamirësisë, të adhurimit mes shokëve tij që kanë ardhur me pyet. Hadithi tjetër, kënaqësia e Zotit qëndron tek kënaqësia e prindit. Zemrimi i Zotit qëndron tek zemrimi në zemrimin e prindit. Ky hadith, domon faktikisht është fjalë e Ibn Omerit, por kanë thonë dietart dispozitën e kohë se është fjalë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe pse në aspektin e transmetimit është fjalë e Ibn Omerit. Porse e tregon një çështje fetare që Ibn Omeri s'mund me ditë përmendjes di. Domthonë me thonë që kënaqësia e prindit është kënaqësia e Allahut dhe zemrimi i prindër, zemrimi i Allahut, domthon e kanë një prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe këtu Ibn Omeri e lidh zbashku respektimin ndaj Allahut me respektimin ndaj prindit. Edhe mos respektimin e prindit me mos respektimin ndaj Allahut. Shumë e rëndë çka di. Atë në çka fjalë Ibn Omeri radhiyallahu anhu. Pse kanë thonë dietar? Pse ka mundësi me ardh deri te çka lidhje? Pse ko mësi me orë dhejtë që kjo lidhje? Më kënë peshoja jote, respekton prindin e ke respektu Allahin, se respekton prindin se ke respektu Allahin. Pse ko mësi me orë dhejtë? Kanë thonë djetarët se mos respektimi i prindit me konsenzus djetarëve është për me katëve të mëdhaja.
e në momentin që ti ke bo më katë madhë e ke fitu hidrimin e Allahit. Kurse respektimi i prindrëve, prej me konsensus djetarëve është pej sevapeve matë mdhaja. Qështë po kuptohet edhe në hadithet pejgamberit sa më dhe vinë edhe ma vonë. Andaj momentin që ti ban adhurime ka shmdhaja e ke fitu edhe knasinë e Allahit edhe dashurinë e ti. Por këtë asyje këtë dyja ju në lidhë në ngoshtë këtë hadith. Edhe pse do më hëndot mi bo dy vrejtje e para, këtu është për qëllim respektimi i prindrit në gjëra që nuk e hidhran Allahun. Ju në haram. Musta kuptojnë dikush që më ka thonë prindit diçka dhe është e ndalume, s'ka problem sa më ka thonë prindit, du të me respektu prindit. Jo, nëse është diçka që i hinë hak Allahut, nuk bëmë respektu prindit. Që ka thonë pejgamberi s.a.s. nuk ka respekt ndaj krijesës, në mëkat ndaj krijuesit. Edhe e dyta, vërejtja e dytë është, këtu është përmend prindi, prindrit, do më honë zemrimin e prindit, ose prindit, po, nuk është për qëllim baba në këtë rast. Do shtë atë e na përdojt prindi ko për qëllim baba, është për qëllim edhe baba dhe na. Më në hadith pejgamberi s.a.s. është për qëllim të dytë. Pra, gjdo kush që respekton babën ose nonën, e që i ka gjallë të dytë atëherë, të dytë e respekton e meriton edhe knasinë Allahut azza wa jalla.